Në këtë qasë është momenti të lidhme për me Skype me kreatorën Flutra Dedinja, e cila momentalisht gjindet në Austri për katësisht në kryqytetin e saj në Vjenë, ku para pak ditëve para audiencës ka prezentuar koleksionin e fundit të saj me stile unike të frimzuar pikrisht nga ky qytet. Në muzeumin Carter të javës së modës, Flutra, nëse po na dëgjon, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje Arber. Përshëndetje Flutra nga Prishtina për ty në Vjenë. Po e shohim që koha atje tek te është shumë e mirë. Na intervistën po e realizojmë gjatë ditës, sepse nuk jemi drejt për drejt, kështu që përshikuesit me sharu pak pse është ditë te te atje. Qysh po kalon, sepse të kemi shkëput pak prej angazhimeve që i ki momentalisht në Vjenë. Ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, e jashtë zakonisht të tili, kësha mund të të tonë që ka qenë një jashtë zakonisht e mirë. Për dalim të i kretë skiduatave që i po kajtë maherët, të mui me veshu për shkak të organizimit, ka qenë një organizim fenomenal, një organizim deri tash të më thonë super profesional, gjithçka ka shku në rregull, gjithçka ka shku në bukur, thjesht një eksperiencë shumë e bukur për mua. Si u vlerësu koleksioni juaj, çka po beson që ka qenë e veçanta e këti koleksioni, çka ka karakterizu? Nuk po du me ndo vetën, mirë po në tansi në gjithë Fashion Week kjo sfidat është veçmi përshka se ka qenë risi në stil, në stil prej atë në gjithë pjesë partëve që kanë qenë në Vienna Fashion Week. Koleksioni imë është cilësu si i veçanë edhe si i risi në Vienna Fashion Week. Si u bërë pjesë e këti organizimi? Realisht, unë kom pas dëshirë në marrë pjesë vitin e kaluar, mirë po jom paraqitë shumë vonë edhe s'po mujtë thjesht me mbri kohën për pjesëmarrje dhe gjitha procedurat të cilat është dashmi të i kaluar. Mirë po, në janar atëre kom apliku për pjesëmarrje në shtator. Kom apliku me një mini koleksion të cilin ata kanë dosht me po para praktisht që ka po duhoni me prezentu për apërsisht edhe në maj ma ka njop një përgjigje pozitive që po mundet të qenë Flutra pjesëmarrëse në Vienna Fashion Week edhe ma ndi kanë qenë disa paketat të cilat kemujt me i zgjedh dhe unë e kom përgjedh një paket të cilat ka qenë të tëtë me 40 deshje edhe i kom prezentu 40 deshje të cilat kanë qenë se cila e ndryshme prej tjetërës mirë po normal me një koncept përbashkë. Qka t'ka frimzu në këto kreacione realisht e Flutra? Edhe cili është, dhe më do, në njërë figurative nëse mund temi, qka është e veçanta e këti koleksione? E veçanta e këti koleksioni është se tjeshtë jëmë ty në gjitha kreacionet e mija të më hershme. Prej aty në studimeve se kur du me qëndru në soma originali që të mund të jena në studime se që atër e je do të shumë e pas të silotja, nuk je ndikume prej frymave, prej rymave të ndryshme. Kështu që mandi pjesërisht kom punu me disa prej klientve dhe që kom bu se në veçanta për ta edhe kom dash prisisën prej atyne klientve kom marrë elemente të cilat më kam pëlqy edhe i kom kombinu dhe i kom në një film kom par një përzhurme nëse se ka këtë që kanë përzhurme edhe do të t'i kom pru të gjithat me një koleksion edhe kom qujtë portrejtë në një parforme e kanë portretizu paka shumë
Sistemul fëtyr të cilën unë ma herë të që kom punuar. Kjo paracitje pas ka qenë flutra në retrospektiv. Gjatë kohës sa ke punu për koleksionin edhe për këtë prezentim, ke pa në ndryshim të vetja, sa ka ndryshu flutra në filimet e saj edhe tash në krim të arin një kreatore e? Kom pas profesorin tem, David Priol, të cilin e përshëndes dhe e falenderoj jashtëmase për kohën që e ka ndohë me artë më shëqru në Vienna, pa shumë uitë, se ku pas nevoj për një për dikon që është profesionist i kësaj pushe dhe të të ka eksperiencë në Fashion Week. Edhe një komenti tina që kështë rasjef me nda me juve, ka qenë që Plutër halo je që aty që ajo Plutër që ke qenë që e mojnë men, ose që e kom të apu për herë të parë në Prishtinë. Dhe tërë të komentë në ka dhjonë për shtypje, sepse të një dizajner shumë e rëndësishme me qëndru soma originale dhe soma vetvetja. E une gjithmonë e mundona me mbrojt vetën për mësë me u ataku si ma ere që është ashtë prej rrymave i rrymave të ndryshme, sepse, falim, sepse sa dhe ku do mundëme me undiku prej asaj se që ka shohim në për rjetët sociali. Edhe a kom ndryshu, të tëtë kësha me tonë që nuk e shoh vetën që kom ndryshu shumë, mirë po gjithmon ko via të reja, mirë po, si me tonë, edhe mas ndryshta vetë pas në pjeqe, në pjeqe, sa dhe që pak të kem karierë, kur të eshe një veshje timën, prap komentoj që njerëzit të cilët e kam përcjell punën të anë për i vitës, ta me tonë, ok, që është e kutës. Në qenë se je profesioniste e fushës, konsiderojnë që prodhimtaria në modë kove të fundit është artë, apo më shumë është komerciale? Komerciale, ka me shumë punë gjithmonë, edhe është të më tonë edhe ka qenë edhe të vazhdoj edhe gjithmonë të tjetë. Mirë po pjesa artistike gjithmonë ka me qenë frymëzim për me vazhdu me komercializm. Do të thotë se komercializme e ka një parë frymëzimi, nuk është vetëm aty të më tonë vish hajtë aty të bojë një veshje komerciale. Mirë po thjeshtë është frymëzim prej pjesës artistike. Flutra, po të falenderojmë shumë për kohën që ki ndodhë, me ndodhë këto detaje me neve, edhe po të urojmë shumë suksese në vazhdim. Faleminderit shumë, faleminderit për telefonatën. Faleminderit, knaqësi e jona. Flutra, edhe knaqësi për neve që kreatorët vendorë sot po shënojnë sukseset një pas njëshme në industrinë e modës, edhe për te i kufive, kështu që është shumë e rëndësishme kjo që ta nuk pëndojnë, po punojnë edhe po e bojnë Kosovën, shtetë shumë të kapshëm për gjithë, për gjithë këtë që e për cilë modën, e për cilë dhe muzikën. Ekzona, vetëm pas pak, do e kemi mësafirën e tretë personte, ose të dytë në mënyrë fizike, ju vazhdojnë që të rani me ne.